er smilstøvninger av dem, men alle veier inn i det plass, så er det ikke stømmen i videoet, trenger alle dem. Blant gjørs, så er det ikke stømmen i videoet, med sånn sponsor i Zoomerplay Gamester. Ok, gjørs, skjører det med sånn produkter som jeg hadde god mot, Gamestudio for min sponsor i Zoomerplay, så til det med linken i description. Ja, da måtte jeg med både thank you, Gamester, create number chat, hashtag, ok. Planjer starti për prezentoj produktin edhe është dhe me thonë që këtë produktin një tastira o një mouse që shpeshen një video. Planjer është tastira dhe me thonë gaming, veç për gaming është tastira, është edhe një mouse i cili nuk mëj me përdorë se jëmë su dhe me thonë me razërin tem. Kështë që ta është të gjemë po fillojnë amenjera me hopjen, linkun e keni që është dhash në description produktit edhe në shtakon e kupon ose në jo, nuk e disa, kështë që të hopim. Okej. Ta është të gjema, produkti është dhe me thonë që fëke që këpa i cili të mas pori të abim qëtoj të këshirëm qa është. Okej. Kjo këpa dhe me thonë një kobull e cila e lidhë tastirën me mouse, po besoj nëse është qashu që shpomenoj. Ama jo nuk të këka. Okej, mouse dhe me thonë është vetë këka vetë. Që që këmë poni me një video lidhën tastirën dhe mouse i bashkë edhe shtijën kompjuter, ama në këka qashtu. Dhe të të mausi është që këtë jam, që shpeshe një video. Mi mirë këka jemi pas ka këto pullat e gaming. Këka përdori mirë, ama nuk e përdori. Kështë që tashtë që është gjema tastira, cila është me USB, këndopit këka që shtë është një USB në kompjuter, edhe dhe me thonë e lidhë, që të ndo këtë pika porti. Edhe tashtë që gjemë këtë po me hapë tastiren, e cila është këka e lidhë shumë jam. Par pulla vë paska. Okej, që kërë për gjemë të astira e produkti që ma kanë sponsorizu është e Gamestudio që rrëthash edhe ma përpora edhe dhe me thonë e për gjemë qitoa e cila dhe me thonë e bënd të astira në miliona që dorë me përshu mos me dnajt dora keq dhe me thonë një gjitë e qështë. Opa, ja qita amena. Okej, qështojnë gjithet kjo, edhe dhe me thonë rrën tastira qështu, veç pak të egim tashti paketen. Tastira dhe me thonë gjema rrën qështu, edhe tama për gaming, i ka shumë do njënë. Ka ka shumë që përbëj ka zhurën gjema, më nuk prish punë në ajstanë, se këm dhe me thonë këm afru mikrofonë edhe njëtë ma profesional, kështu që që tastira i ka gjema pullat edhe gërni gëdë gëtre, dhe me thonë këto pullat e gaming. Që mund është me bu build me thonë malet me thonë Fortnite, gëdur dhe hama në musë si kom kishtat e gotë për ato. Okej, okej pra njerës, tashtë dhe me thonë e kuptova qka është kabla e mausi dhe me thonë që këka ekstra, dhe me thonë mausi hinë tastirë qëtu, edhe bashkë me tastirën hinë kompjuterët e shkjo kabull që shpeshini. Kështë që gjemë këva një lejt konverteri shumë interesant që pëm pëlqej këva, edhe dhe me thonë që pëm punën, edhe edhe kjo pëm punën, dhe me thonë që ahi nga YouTube e këshu e shkruna VADATV s'ka në enter. Okej, që a dhe të thot i geni këtu që shpishini, edhe në desktop dhe me thonë për funksionon krejt qka s'po di është mi rashu dritat nuk po di ama e shim nga për live stream apse jo, kështu që djema nësë ju ka beqy dhe me thonë që kjo është qëtojnë dy produktet Gamestudio-t, linka t'i keni në description krejt, që të që t'jema shkojnë me videon e dhe me thonë videon vazhdojmë, shkojnë! Shui. Okej, pra t'jem t'ashtë ju këthim me videon dhe me thonë edhe meni ere gjëtëm raketën e re që dollë kjo RPG ere, nuk e di asë qa është, a ki pluma për ta Elvis? Apo në isan jo, a? Se di qka kjo t'jem ish koka interesant shumë. Si me borë këka, përmdo këtë me raketa, është për raketa paska. Se di qka këkan, Elvisis mërën me folë që ju ka prish mikrofonit, di qka më qepe vazhënë dhe me thonë vegjen, isha, edhe nësës nuk e fitanë, dëra me jo ka zhvisht raketën e re. Qëta është sa paska dollë, gjemë zdi asë gjumë borë, aku me di qka kjo, veç nuk e di sak. Okej, unë i kom 2 kill, Elvisi e ka 1 kill. Oh, qëre njëri, qëre vaj shkoj. Opa. 2 veta kanë Elvis. Qërë ata drejt, east. Apo dojmë bishë ta? Opa. Rë. A, ua, ik mërë. Mërë një kut. A, u furra. Ska li dhe gjemë, mëndë që është bëjnë një like edhe këshërë në dërën fëndë. Nështë ta e fitojna. Për pak.
Ko je čanič na fast? Heni poš! Ško je njoni nok? O, je kompliša. No scope sniper, čiši? Tel te kater meta na scope djemi. Ško je kaj? O, te mi je skejčaka. Ajme ut, bravo. Ni pojnite moram da metan. Me kater... Pes kill up ste, pes combo. Ok, šova kan raket, a če kan elvis zhumi, nese ki. Halar s'ko marrë. Gjumë e lvis raketat nëse ki. Ha, ha dhe për harë. Ta shtë jem të këshyrim qa ka kjo, qa gjumë. Oooo, djem qërne. Weee. Shumë interesant ka ka. Shala mundu me fitu djem qëtë loj. Shumë ka ka interesant që ka raketat e rej, po gjuj ka si... Si quad launcher është, amë... Kume, për tja këshyri amërin. Snowballer launcher e pas ka emrin. Oh, nice. Okej, edhe nështë ta që njët pak tastira dhe me thonë gjem ta dini që me tastir 3 dhe me thonë që e pot videon. E, mësë më akuzoni, dhe i sa të ndrejshi. Se shpejt e shpejt jam njësa videos. Okej. Hajde Elvis që e kom motorën. Qa po vipët marë. Hajde. Që motori kush më ka bu piskinit djem, weee. Nalu, nalu. Okej. O kam njët kogja si shumë loja djem. Amë do t'ja nali zonin. Masi që Elvisi s'ka mikrofon. Dhe më nëna m'ja nali zonin djem. Qëtë që... Opa. Okej, po nalu mi qëtu nalu Elvis. Këtëta, qëtë më nësh me këty. Shkojna pak piski liftit, më sëmi me kap në një headshot qëtu të shpejt e të shpejt. Na po të delgjim për rrët, jo man. Mi shajt këse, o, që që. Op, ta shrit. O! O, o, Elvis, Elvis. Shako ka mërë kjo a ljus, asë të kom pa, veri. Dhe që pa. A tja fës? Ja, ja, përru i qitë raket. O, e kom gjujt pa hiri. Full damage. Qa pa vi, bravo. Ik ta, shik. A këshyra ki marr raket a shpejt? Këse, nalë. A ki marr jo, a? A, e s'ka lidhe. Okej, ruj material e lvesë në avën. Mësar gjërë fort që shki qefti asë i build a që... Oooo... Ta shke ta stira red, jem se ka mëhin, tu më në me prejkë mëhën. Qëtu ka njerës e lvesë? I kom një të luftua, më nuk e di sakt ku jam. Mësë gëtë, qëraj? E kom rok nishtë në katër. Që raketa të reja o ka nëjshën. A, bërë një reload më bërë në snipe edhe ka alëzërën e ti. Opa! Erda! Opa! Hajde bërëm posht. Oooo, nejse njerëz, shkjo këtë me thonë vegje me raketën e rejë. Nësë ju ka belqy, i paska këtë tipi legendarje, paska, paska da legendarje dhe me thonë. Nësë ju ka belqy, gjem kjo vegje, mund që shbëni like edhe pra shimin në rrallës nesër. Tëng tëng! Tëng tëng!